Partia Demokratike e drejtuar nga ish kryeministri Sali Berisha vijon me publikimin e të gjitha shkeljeve që sipas tyre faktojnë farsën elektorale të 14 majit. Pas prezantimit të raportit të plot, këtë të hënë u publikuan gjetjet e dokumentuara për shkeljet që sipas demokratëve janë kryer në Bashkinë Berat e Kuçov. Të pranishëm në këtë konferencë ishin edhe kandidatet e koalicionit Bashk Fitojmë për këto dy bashki, teksa Lefter Maliqi u shpreh se ka qenë gjak ftohtësie e tij, ajo që nuk ka lejuar që situata ta agravonte deri në gjakderdhje. Ky oligark bashk me të tjerë e shkapur sa në një market, në një dyqan dhe në takime të fsheta, sa arrin kulmin ditën e heshtjes zgjedhore në orën 12 të natës, ku kishte informacion se po shpërndaheshin lek nga ky oligark në një lokal periferik i maskuar, siç ishte edhe herë të tjera, njërë me Benz, njërë me Voristrat 200-300 euro, njërë me kapele, njërë me veshje të ndryshme, dhe kapet matë debaton nga ana ime, dhe më pas ndodhi jo ajo e krujës që si ishte gjë, po do ndodhi një gjakderdhje për fal gjakftosisime dhe largimit të njerëzve të shtabit. Po atë natë, në Perondi, ne kapim kryetaren e Partisë Socialiste në një makinë të fshehur nga pas me një grup drejtues të Partisë Socialiste dhe biznesmen, pasi kishim informacion që po shpërndanin lek ditën e heshtjes zgjedhore. Sipas demokratëve, janë me qindra video që dokumentojnë shkeljet nga majoranca socialiste në shërbim të manipulimit të zgjedhjeve, ndërkohë që do të vijohet çdo ditë me publikimin e këtyre shkeljeve.